Do të vjejmë tej, ka qenë një sezon turistik i tej mbushur në Kolonj, në fshatrat piktoreskë si Rehova, fundjavat kanë qenë jashtë kapaciteteve akomoduese. Ajsa vet administratorët pohojnë se Kolonja akoma nuk është gati për një turizëm të këtyre përmasave. Por për të mësuar më shumë mbi frekuentimin këtë vit në Kolonj, do të kemi një lidhje të drejtpërdrejtë me korrespondentin e Euronews Gjensil Shkëmbi. Gjensil, përshëndetje. Si ka që frekuentimi këtë vit në Kolonjë, duket se uh, kapacitetet kanë arritur në maksimumin e tyre? Mi më më gjësi lirë, Kolonja prej disa vitesh, në fakt prej tre vitesh tani më është duke përjetuar një fluks të turistve vëndas, por kryesisht atyre të huaj, uh, letë themi kjo fundjavë, ka qënë një nga fundjavat më të mira, pa si ka qënë all book, ka qënë all reservation, ka qënë e gjitha e rezervuar. Nuk e di që fjalë mund gjej, por lumëturia e gjithë operatorve turistike, pronarve të hoteleve, menagjerve, shihe i sa po i shihe ata në sy, unë ditë në djesh me kanë qënë përthuaj se gjithë ditën në Kolonjë, kam kontaktuar përthuaj se me gjithë operatorët turistikë, për po ashtu edhe disa prej zyrtarve të bashkisë të Kolonjës, disa prej tur gajdeve, disa prej kompanive të cilat operojnë në Kolonjë, të cilat janë shprejur se ndijen të suprizuara nga numri madhë, kryesisht i atyre shqiptarve të cilat kanë emigruar në Gjermani, për po ashtu edhe në Amerikë, të cilat kanë vendosur për të kaluar pushimet e tyre, jo në det, jo në juk, por pikërish në lindje e në në Kolonjë. Ka qënë fundjave mbushur për plot me turist, edhe për dy arsye në fakt cila duen pranuar, ditë në djeshme ka qënë festa kishtare, shën mëris, po e shënë më rrisë, po thuaj se shumica e kolonjarve janë besimtarë të krishterë, por po ashtu edhe të një koncertit organizuar nga bashkia e, e kolonjes, një koncerti festiv me këngtarët më nëzë të momentit. Kolonja është duke përjetuar një bum turistik, pasi letë themi ka promovuar mirë, kanë bërë një punë të mirë në promovim të Rehovës, e cila prek turizmin familjar, të Shelegurit, i cili letemi ka një nga rezervuarit më të bukur në Shqipëri, por po ashtu njët edhe zona Shelegurit, për ushime tradicionale, anvisat cilët gatuajnë, gatuajnë mira. Ty, Borova, normalisht gjithë e din Borovën, në historinë e Borovës, momentet kur nazistët në kohë më përpara u këthyën mbrapa në mbrapa për digur e masakruar, fëmijet për të masakruar, e për digur gjithë shatin, da i në fakt ka edhe gogja të cilët vim pikrisht edhe për Rehovën edhe për të takuar banorët aty për të njohur historinë më nga afer, Leskoviku i njohur për verën edhe për rakin, ligjat e sarandoporit, ligjat në fakt të cilat vitet e fundit janë duke u bërë edhe studime nga qek e polak të cilët kanë dalë konkluzionin se pikërisht këto ligja në rase investohet mirë aty mund të jenë një nga tërheqjet më të mëdha turistike në Shqipëri, por po ashtu shërbejnë edhe si kurative, luarasi normalisht i petroni i petronin luarasit hiking në malin e Gramozit, pasi nuk ka vetëm turizëm, le të themi, të të mposhtëm, por ka edhe turizm të lartë, ka edhe turizm të gjelbërt, ku shumë turistë të cilët uh, kryesisht polak, qejk, gjerman, të cilët janë të apasionuar pas natyrës gjithin për të kryer hiking, për po ashtu edhe sotira, njës, në sotira në faktës duke ndodhur ditë interesante, risi duhet të në Shqipëri, pasi nuk ka ndërtimet më dha, investimet më dha në tullë në gurë, por për, kanë filluar të ndërtojnë kampingje, uh, letemi zona të gjelë vetë me natyrë ku njerëzit në përmjetë rullotave, turistët e huaj kryesisht mund që joj natyrën duke fitur kështu falas në sotir, por po ashtu normalisht ushimet e shërbimet e para i marim prej banorve aty kështu që normalisht edhe fitimi ndodhet aty. Dit në djeshme unë përta disa prej turistve, kryesisht francesë të cilët ishin të mahnitur nga qmimet e lira, ata thoshin që ne kemi qënë përdoj në gjithë Shqiprin, por qmimet të janë tejet lira, mikpritja e kolonjarve u ka, bë, ka bërë u janë mahnitur nga mikpritja e kolonjarve, u bio, por po ashtu edhe natyra e cila në fakt është e ndë e pa e uroj që tjeqë këshu në fakt e nga dora e njeriutë.